po kemi batalionin 2 të grup batalionin. Stenda grup batalionin këmësuris të letë, e cila fillon me armatimin. Batalioni këmësuris të letë është batalioni certifikuar nga NATO. Ndodhen tre llojet e mortajeve, 120, 80 dhe 61. Është arma më e fuqishme aktualisht për forcat armatosura, që ka një rrezë deri në 250 metra veprimi.